Përshëndetje, është ky flesh informativ i orës 17. Mbrëm në takime dypalshe ku fol për reformat në media me ndërmjetësin evropian Peter Van Hoyte, partitë politike ja kanë përsëritur atij vijat e kuqe, prej të cilave nuk kanë ndërmend të heqin dorë. Nuk është caktuar takimi i ri, kurse ende nuk dihet se kur do të mbahet përsëri. Ligji që e propozoi LSDM-ja për shoqatën e gazetarëve të Maqedonisë është i papranueshëm, ndërsa menjëherë u refuzua edhe prej VMRO-DPMNE-s. Ministri i Jashtëm i Maqedonisë Nikola Popovski deklaroi se nuk është në interes të askujt që krizën me refugjatët ta përdorin për qëllimet e përfitimit të pikëve politike. Sipas tij, lidhur me këtë krizë, gjithçka që bëhet është në koordinim me institucionet europiane dhe vendet anëtare, dhe Greqia është njëri prej tyre. Ai tha se vendi po bashkëpunon dhe do të bashkëpunojë me të gjithë partnerët europian dhe institucionet për trajtim me fluksin e emigrantëve. Maqedonia është vend tranzit dhe do të ndërmarrë të gjithë hapat për trajtim të sigurt dhe human, kryesisht për emigrantët, deklaroi ministri Popovski. 7 shtete të Bashkimit Evropian, prej të cilave shumica janë pjesë e zonës Schengen, në takimin e sotëm të Këshillit jo formal për punë të jashtme të Bashkimit Evropian që merret me rrugën e emigrantëve në Ballkanin Perëndimor, pritet që zyrtarisht të kërkojnë mbylljen e kufirit të Maqedonisë me Greqinë. Ministri i Jashtëm hungareze Peter Siarto me vendosmëri tha se është e qartë për momentin kufiri jugor i zonës Schengen nuk po mbrohet dhe nëse Greqia nuk është e gatshme, nuk mund ta mbrojë Schengen zonën. Sipas Bashkimit Evropian duhet ta parandalojë këtë. Nënkryetarja e LSDM-s Frosina Remenski deklaroi se për 3 vite mediat proqeveritare kanë marrë 20 milion euro, siç tha ajo, për përhapjen e gënjeshtrave të qeverisë dhe për shpërqendrimin e opinionit të gjerë prej problemeve të vërteta. Sipas saj, me 20 milion euro shumë probleme të qytetarëve mund të zgjidheshin. Këto fakte për korruptimin e medjave janë edhe një provë se pa u siguruar kushte për raportim objektiv në medje, nuk ka gjasa të ketë proces parazgjedhor dhe zgjedhor të rregullt dhe të drejtë, deklaroi ministra Remenski gjatë qendrimit në Novosel të Strumicës. Në një tërmet të fuqishëm që mbrëm e goditi pjesën jugore të Tajvanit, kanë vdekur së paku 7 persona, përfshirë edhe 2 fëmijë. Tërmeti shkaktoi shembjen e 4 ndërtesave, nga të cilat edhe një 17 kaçe. Rreth 230 persona u shpëtuan nga rënujat, ndërsa 380 u plagosën. Ende kërkohen 26 persona. Tërmeti ka qenë me magnitud 6.4 ballë sipas shkallës Richter. Instituti i Shëndetësisë në Kolumbi dje njoftoi se 3 të vdekur në vend janë rezultati i virusit Zika, i cili shumë shpejt po përhapet në Amerikën Latine. Mund të konfirmoj se 3 persona kanë ndëruar jetë për shkak të virusit Zika, deklaroi Marta Lucia Ospina, drejtoreshe e institutit. Kolumbia pas Brazilit është vendi i dytë i cili regjistron më shumë raste të tilla. Moti sot në Maqedoni ishte me diell dhe me vranësira mesatare, të cilat gjatë ditës gradualisht u zvogluan. Temperaturat gjatë ditës lëvizën nga 2 deri në 9 gradë, ndërsa në Shkup do të ishte një mot i ngjashëm me vranësira mesatare dhe me erë të matur që vjen nga veri perëndimi. Temperatura maksimale arriti në 7 gradë Celsius. Tashmë ju lë që vëmendjen ta përqendroni në këndin tjetër me kolegun Gent Toska dhe magazinën Pastel.